Qa ki more? Peshtu? E më zhyt, a? Kush është Selo? O, ku ket, ku ket? E, ftyra e prish, tani vet ku ket. Ku vetet burrë me gru ku ket? Dytë me vet, ku jeni tu shku? Po e di unë ku jeni tu shku jo. Ku be din ti ku jena tu shku, çka di ti? E di, e di. Ku e din, po ti s'din sen. Kallzom ti mue, ku e kam unë axhamiun tem të vogël? Ka shku me kry një punë, po kallzom se po duhet ty axhamiu? Se loçkës teme i ka ra diçka mas kauçi, e unë jam zotni, plus shpina, s'u pas gati atje me mrri atë farë cinculatori, dhe që po më vyn ai se si dreq e shtin dur gjithka. Po thirrni more Nojzin, ai është për këto punë. Oj zemër, Nojzi nuk është për këto punë, po hajt se rrit është e i merr vesh të sene, po po shkoj po i bëj vet. Kush po të shkon? Pizza meni. A po a? Mhm. Pizza meni a? Po, kom porosit picë me hangër bashkë. Po të ho zemër, po shë zotin në unë të kesh. Hajt se po shkoj pe marr. Zemër, hajte, se ai që e thirr në telefon picën, duhet me shku me marrë. A di çka, hajt merr në vesh jo e unë po shkoj shije ma Hajt, zemër. Hajte, ani dhe të hajtë shkën. Po shkoj në dhomë, po të pres. Mm, hajt se e, na mytë Selon. Po pasha zotin Po se shkoj në me po, tramën. hajde. Hajde, tash. Po, po, po. Pe, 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 pe. Peshtu? Qa ki more? Peshtu? E më zhyt, a? Kush është Selo? O, pizza meni dhe zemër, a kom porosit picë. Picën, po shkoj pe marrë. Selatini, a? Ha, Selatini, u të hangër zemër, hajt. Që është të kallë zemër e të hongë dreqi? Ani Selatini. Një që imi nënë s'pej Prishtine, u ardhe ka qenë picën në qenë. Ha, po të gjallë, shqiptar dreqi, hongë. Qëpujs janë.